Fituesi Big Brother People Bania 2, Luis Ili, është një nga personazhet më të komentuar të shtypit roz. Këngëtari Shkodran është mjaft aktiv në rrjetet sociale dhe pas lindjes së vajzës së tij me moderatorin Kiera Tito, Pogelushen Luna Marim, pas publikimit të projektit më të fundit në bashkëpunim me këngëtaren Melinda Ademi, me sa duket diçka tjetër po gatuhet. Luis Ili ka publikuar në një Instastory një fotografi ku paraqitet duke luajtur sportin e shout i vetëm me mbishkrimin: "Megjithëse për ju është thjesht një lojë, hajdeni ta luajmë atëherë." Nuk dihet ende nëse është ndonjë thumbim për ndonjë personazh konkret apo sapo na zbuloi një copës nga projekti i tij më i ri. Kjo do mbetet për t'u parë në ditët në vazhdim. Ndërkohë Luizi ka ndarë në Instagram një foto me vajzën e tij Luna Marie. Në foton e postuar i mbante në duar vajzën e tij disa javshe, ndërsa krahasaj shkruante: "Nëse mund të shihni atë që shohun, se ju jeni përgjigje lutjeve të mia." Kujtojmë që moderatora Kiera Tito dhe Luizi Ili disa javë më parë u bën prindër për herë të parë. Çifti u njohën dhe u dashuruan në shtëpinë e Big Brother. Prej ditësh kanë qarkulluar një rrjet lajme se Egla po jeton në një lagje me Luizi Ilin. Aktori në një intervistë televizive tha se para 3 ditësh është takuar rastësisht me këngëtaren Shkodran në ashensor. Po e kisha dëgjuar edhe unë. Kur u shkëmbeve para 2-3 ditësh në ashensor, ai kishte një biberon në dorë, ai është bërë baba. Unë e mora vesh thjesht kur e pash aty. E pash në ashensor dhe i thash mirë se erdhe në lagje, u shpreh Egla.